Kushtrim, naj mendim? Për cilën rast? Për qëta që jena tu e folë? Po dhe po këtu kanë dy. Ani dhe për dyjat. Qysh po ndihesh se je skuq pak. Ha? S'di, se është hera e parë që e përjetoj. E, që ka ndodhë një me? Me kënë. A ka me ndodhë ajo? Që ka pasur? A keni biseduar mua? Se unë mos kom pas koha sanës. Jo... Mm? Ke tjetër, tjetër muhabet. Që ka tjetër muhabet? Që ka më tjetër? Ka pas fillimi ka gjatë shtira. Me kon? Kështu me vetën, përgjithësi. Këtu mrena? Sa? Sa? Pesh. Edhe kështu. Shtira? Pse të shtira? Çfarë aspekti? Vesh, po menaj puna e msheljes e kësi për muhabeti. Mm. Normal, unë vetë se ja kom nis, mu mërzit pak. Sot bile të thash. Në ta çdo ditë po vjen të bu ma, ma mirë, ma interesant. Ma latë, po. Një me që është më tha Sara. Sa sa? Për me e ki? Po. Pëlqim. O, zoti, ma çfarë sa se. Sa? Ë? Sa? Vesh, Se e di, unë e di që ka thët aja dhe që shumë e në. Amo një me që të qiftet s'po më pëlqejnë. Që janë kriju, që janë kriju mrena. Shumë Realisht shpejt. s'ka qifte mrena. Shumë, jo ka. Edi Dolce, Bia, Toni, Për ndryshe, Edi me Dolcen janë Hmm. super qift. edhe unë e kam menimin e njëjtë se shkojnë bashkë. Për një me shkojnë, a din e kanë gjithë njëri tjetrin. Energjia e tyne, kimia, A din si, vrejet sikur larg. me hi prej jashtit mrena bashkë. Qatë energji e kanë. Sikur me kanë me vjet bashkë. Qatë, a po kupton. Bia me Tonin, s'di. Amo është tepër shpejt be mu kriju çiftet, ekstremisht. Do me thonë mrena dy ditë e tri. Kur të nin s'ki çka pret. Oh, moj Benki. Benki, Benki. E përshëndesëm. Kon? Mamin, babin. Mamin, babin. Edhe? Dhe krejt juve që një të duke na ndjek. Dhe duke na... Ah, që ma kamerën për ball. Oh my god! Kamerën. Mami, qka që vëmendje po më doni, a, pasha zotin e di që më doni. A më ka po shkoj. Veç kur të shoh kamera, up, ka one. E për qatë pjesën e dytë, apo të me thonë diçka? Për cilën pjesë? Po dhe të the, ko me të kallzu për dy pëlqime. Për çfarë pëlqime që unë e shembull, po kom pëlqim për ty. E? E të sa, veç ta shprehi. Që ka qa? Po. Po të qef? A? Veç po të qef. Veç hajt, po të qef. A, ne. Tash ky dal, ky sa dal. A po do njëri ta më po. Ka ka. O zot që jam të bona. Po dhe kom pëlqim. Edhe çka? Ha. Më bëre konfuz tani. Ha? Më bëre konfuz. Pse konfuz? Përse? Sepse dikush nga ne duhet të largohet nga ky trekëndësh. Dhe kush duhet të largohet sipas mendimit tënd? Apo do me pa situatën alo? Ja, të kqyrim. Qështu në njerëzit ishti pak... Se po dalë në prime, në ka qështu si si. Se qyre ku e kom, qëto, që kjo truk ty, është live, si dhe ka që ato, edhe që kjo, edhe që ajo truk ty do me thonë, që kam rrok mu. Po, U, qyre toni me direkt e ti qyre ajo direkt, do me thonë jena live që tash. Dje. Në transmetim. Çfarë kemi për të thënë? Taksirati sonte me menu të natën. Valla bash. Këtë marre këtë Mos- le. Të rrehe! Të rrehe! A si lojna me mu jo, se e hanë keq. Pse? Keq e hanë. Më nuk më kallëzu edhe sa se s'de që unë s'jemi mirë me lojna. Shkelsh! Shuk jam o. Po dhe shuku jam me femni në shkelq. Prime a? Nëjse keq. Jo, jam shkelq. Edhe shokët e përbashkët, po menoj kështu emrat. A kë gjani varë dreqi jam, a? A jam as jam? Mu më dokësh me laqe. Mm? Me laqe më dokësh. Me laqe jam, po po menoj në lojë. Mm? Se di unë së që e kqyri fort e pjesën e... Çfarë menimi ki pej prime-it? Ajo me njëjta Benit, Unë e menoj Ako që ke reflektu. apo e pash edhe publiku kur duar trokiti, kur thash më fal, apo din që ma japën një Ke varë. bo veprimin më të mirë, që Po, do a më din qysh u qysh- dosht. Kur i kum ni këtu duar trokit, o a din shuniva mirë, e, e dita që e shlyva gabimin komplet. Se ndryshe është me kërku falje, pej zamrës, bravo bile edhe ulta, si shumë tha aty o pioniste, ndryshe është me vepru mu qartë, apo kupton, unë e pe kuptoj Albën e krejt, po për një me, unë i thash që e ke tepru. Unë e ndova edhe shtratën, jo që diçka, po te unë e ka ndru pak loja, a bëden, se që është o puna, edhe e di kapacitetin tam, e di potencialin tam, dhe ku ko me ecë. Pa më parasysh, unë kur do që dal, du me dal me fytyrën tam. Me më njoft njerëzit që jam. Edhe e kam pa qëto ditë kush jam, tu baj gare, tu lujt, sene, tu i fitu sfida, tu jep zora, din çfarë qike jam. Kanë mujt me pa pak a shumë qëto dy ditë. E faktikisht unë edhe para prime-it me Klodin, a din sa shumë kena folë qëtim, që kom re reflektu. Hala para prime-it. Kështu që mirë është puna, tu hec. Qa po të mërmene, çfarë ngjarje shkon me dalë Kena nesër? rru, unë e kom rrug, rrugën e gatë, di. Ha? Çfarë ngjarje shkon më diskutu nesër? Ka pas Nesër. naj drejt diçka. Ne- Për nesër për prime. Veç unë e me shëshirë s'dia dal. Të këshirim. Të këshirim apo e vënë ti? Të ta lujta. Ehm, S'ka ndodhë naj dinamik qëto dita. Unë me Edin po, ka tha fytje. Kur? Sot, dje. Sot që aty a ke edhe ti? Ja. Po me Edin apo. Vazhdimisht. Po kena. Këqyra. U hap, në faktikisht nuk u hap snapi fake. Është një jashtë, është një fake snap në emër tamin. Faktikisht qaj snap u ka një jami para një kohë kogja të largët. Në shkollë të fillore ku më përdor atë snap. Edhe ka shumë asi skora që shtuhet, shumë numra. Edhe është si snap real. Ata ma ka kira dikush, edhe e ka që një ku të gatë, mi me thonë që 2-3 vjetë, ama shumë. Po sot që naj sana, bëdin e kum lanë të vetën. Edhe ai person, ajo femër në garant, jam e bindur, ja u qenë ADD, ad, ADD ose ad, që shtu se di, krejt personave që i njohun ose që i kam follow Unë e shumë menoj që është naj njeri që e njoh. Edhe Edi që po pretendon, një ditë para se me hi n'Big, unë ja kum çu add në Snap. Po unë e di që është kjo një lojë e Edit. Nëse nuk është lojë, është qaj Snap fake, është Benita Z N N A, me dy N-ja. Nëse nuk është tu e manipulu për me debatu me mu, do me thonë është fake. Edhe për që të prap mu kap. Ma ka përmen para 2-3 dite, prap sot. Nuk ka ndodhë tha jo rastësi. Tha shumë rastësi e çuditshme, një ditë para se me hi n'Big me ma dërgu add. Edhe shumë mirë pja spjegoj, po ai po don vetë mu kap. Vetë po don. Që ky sa po besoj që ka me dalë, a bëden. Po ashtu, kjo këtu. Edhe qështu. Ti që menon që ka me dalë? Unë si me kuni kojshive, sen s'di. Ti ja? Qa din ti? O, qa din ti? E një me mos haroj. Përshëndes shoqen e donë. Edhe e du shumë, shumë, shumë. Asnjëherë s'kam përshëndet ish tash. Shoqen e donë. Shoqen e donë, a? Yes. Përshëndes edhe unë I love you, të dua shumë, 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 kudo që je. Mua. Love you. Ti shumë person i mirë. Pozitiv. Qartë të shoqja. U, jo e keni pas atëhere. Kompani. Po ajo hala faktikisht është me atë kompani. Okej. Shtash bëdi. Edhe qështu do me thonë, që si farë lloj tema. Hello! Oh, vo, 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 vo.